pari sot është një ditë zie për artin, artdashësit, kulturën tonë. Një gjeni i skenës shqiptare dhe filmit shqiptar mbylli sytë për gjithmonë. Mirush Kabashi nuk është më. Mirush Kabashi ishte një nga talentet më të rralla, një nga artistët më të shquar, më të talentuar të filmit dhe teatrit shqiptar. A interpretoi mbi 100 role, personazhe të veprave të autorëve tanë dhe botëror. I interpretoi ata me mjeshtri të madhe. U bëj pavdekshëm në rolet e tij. Mirush Kabashi u nda nga ne si Sokrati i kohës sonë dhe u nis për në përjetësi. Duke shprehur ushtrimet më të ndjera familjes, të afërmve dhe të gjithë të admiruesve të tij, ju ftoj të nderojmë kujtimin e artistit të madh me një minutë heshtje. I përjetëshëm kujtimi i tij. Tani vazhdojmë.